Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Moti merr kthjellet të enjten. Meteorologia tregon se kur rikthen reshjet e shiut. Meteorologja Lajda Porja thotë se fillimi kësaj jave do të ketë motë të ngrohtë dhe të kthjellët. Temperaturat do të shkojnë deri në 34 gradë Celsius, ndërsa pas ditës së enjte pritet që temperaturat të ulen. E mëtej, ditën e premtet, meteorologja parashikon të ketë reshje shiu, duke pasur edhe motë të paqëndrueshëm e me rrepeshje shiu, por pas të premtes dhe të shtunës me shi, e diela do të risjell përsëri ditët të ngrota dhe me diell sigurisht, ndërsa mëngjese do të jenë të ftohta, prandaj duhet të jeni të kujdesshëm. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.